Ti më ke thonë mu se unë e ty të kam editu, çka o problemi, çka ke me thonë, që dush, unë e duhet edhe i herë me bo emision me ty. Po, I mean, normal, se na kena bo debat edhe te e ke hup. Edhe gjithë interview se po bëj, unë e fitoj krejt debat. Edhe nashta o ardhë marre pak, a din, po, normal. Mu më ka ardhë marre, Shumë. që e kam hup debatin. Shumë. Okej. Shqipton, pse ke ardhë veshun kështu? Pse, çka ke vesh kështu? Pse jetu më vetë, çfarë lidhje e ka qysh jam vesh? A ki thonë ti se kim vetë një pyetje shumë katastrofë, ki thonë qysh e ki ditë se je konë shqiptar? Po. A jam shqiptar që tash? Po, tash je shqiptar, po. Do kështë shqiptar. A, tash ti ki me më kallëzu kur jam shqiptar. Po jo, unë të kom vetë, se kam dash me menu se ti ki fol anglisht kur ke qeni vogël fare, bebe. Një, mos më vetë për teshat e jem, nuk je nona jem, okej? Po, a ta spjegoj qysh e kom menu une? Jo. Okej. Shqipton, dëgjë. Kom e dalë pej interview.